Rezultati zgjedhori 23 qershorit është festuar nga të rinjtë e Lëvizje Socialiste për Integrim, të veshur me ngjyrë të kuqe e të bardhë, që janë simboli LSI-s. Të rinjtë kanë festuar në një lokal në kryeqytet, fitoren e kësaj forze politike në zgjedhjet parlamentare. Deputetja e zgjedhur në qarkun e Lezhës, Monika Kryemadhi, ka përshëndetur të rinjtë, ndërsa ka vlerësuar angazhimin e tyre intensiv në fushatën elektorale, që solli një rezultat pozitiv në këto zgjedhje. Ndihem krenare që ju jeni rritur sot dhe jeni bërë me të vërtet politikan të mrekullueshëm dhe punojnë së partijet të jashtëzakonshëm. Dhe jo pa qëllim, grupi organizatore e ka qarë këtë ku thot well done and move faster dhe kjo do të thot që vërtet ne e realizuam atë që kishim dhe duhet të ecim më shpejt për të realizuar ato premtime dhe ato program që LSI-a ka marrë përsipër në zgjedhjet e 23 qershorit të 2013-s. Edhe kreu i LSI-s për Tiranën, Shezai Rokaj, ka vlerësuar kontributin e të rinjve, me votën e të cilve, si shta ai, u shënua fitoria më e bukur e 23 qershorit. Sepse ne ditëm të komunikojmë me familjet shqiptare. Ne punuam fort sepse ne ju prezantuam atyre jo thjesht kështjella në rërë, duke ju thënë atyre se ne jemi në gjendje ta drejtojmë Shqipërinë, ne jemi në gjendje gjithë bashkë ta bëjmë Shqipërinë sa më shpejt pjesë të familjes europiane. Fitore e cila është një fitore e merituar, e juaja në ratë parë, e shpirtit tuaj, e gjaku tuaj, e ritmi tuaj, e zemrës tuaj, prej cilës merë frymë, marim frymë të gjithë ne. Me gjithë se nuk ka qenë i pranishëm në këtë fest për shkak të angazhimeve, kreu i LSI-s ka dërguar një mesazh falënderimi të rinjve, të cilët u bën pjesë e fitores së LSI-s me 23 qershor.